Si kundër e përmënda dhe e theksova, sot do të dedikojmë një vëmendje të veçantë mënyrës se si ne prindërojmë. Çfarë gabimesh do t'i kemi si primare sot në bisedën tonë, bëjmë ndaj fëmijëve tanë në moshën e tyre të hershme, që foshni, mënyra se si ne komunikojmë. Sepse shpeshherë mendojmë që janë të vegjël dhe nuk kuptojnë sjelljet apo komunikimet tona dhe i lëmë pas dore, duke mos reaguar ndryshe, duke mos përdorur dhe të zgjedhur fjalët e duhura, dhe kjo ndikon patjetër në procesin e rritjes edhe të zhvillimit të tyre. Kjo është tema për pjesën e parë të bisedës. Në pjesën tjetër do të flasim për shenjat më tipike, më të mprehta dhe më shqetësuese që fëmijët kanë sa i takon spektrit të autizmit dhe duhet të theksohet që shifrat janë eksponenciale në rritje të fëmijëve të prekur nga spektri i autizmit. Dhe ku më mirë se sa specialisti i komunikimit dhe logopedi Spiro Saqellari mund të na i trajtojë të dyja këto tema. Kënaqësi që ju kam sërish në studio. Faleminderit shumë. Me kërkesat e të prindërve për shpjegimet me shumë dashamirësi, për shqetësimet që ata kanë në lidhje me rritjen e fëmijëve. Gjithmonë i bëjmë pyetje vetes, apo prindëroj siç duhet, a jam në nivelin e duhur të rritjes dhe edukimit të fëmijës tim, apo e bën prindi tjetër më mirë detyrën e prindit se sa unë, gjitha këto pyetje do na shoqërojnë gjatë gjithë jetës. Edhe asnjëherë do jemi të kënaqur nga kjo pyetje. Gjithmonë do pyesim veten, se të ishte kështu do kishte një shkollë prindërimi ku ne të mësonim si të bëheshim prindit. Asnjë nuk të mëson si të bëhesh prind, është vetëm instinkti që na udhëj dhe unë mendoj nganjëherë shqyrë është instinkti që na udhëj shumë bukur. Absolutisht po. Gjithsesi, le të tregojmë disa gabime që ne i bëjmë, që në moshë të hershme, që kur fëmijët ose janë foshnja edhe kemi filluar të tregojmë disa rregulla bazë të komunikimit, apo të drejtohemi ëmbël, bukur, me fjalor të pastër, me fjalë të rregullta, të plota, sepse mendojmë që kështu do flasin dhe ata kur të rriten. Gabimi i parë që bëjmë cili është? E para mendoj se është që ne nuk e konsiderojmë fëmijën si qenie komunikuese. Por e kemi aty herë si lodër, herë që të na kënaqi dhe harrojmë që ai nga veprimet tona do marr shumë. Dhe ai është një qenie komunikuese që komunikon që sa lind me mjedisin që e rrethon. Komunikon me mëmën, komunikon me vëllain, me motrën, me baban, me njerëzit e tjerë të shtëpisë. Pra fëmija që sa lind theksojnë specialistët e mëdhej të fëmirisë, është një qenie komunikuese, që do komunikim pas thirrma dhe mimika, do t'i flitet gjithmonë e vazhdimisht për çfarë do lloj gjëje që ndodh në sytë e tij. Ko më parë ne na thoshtin që 40 ditë fëmija as nuk shikon, as nuk dëgjon. Tepër e gabueshme. Fëmija që në ditën e parë është një qenie komunikuese, një qenie që do të bashkunoj me fëmijën. Por, edhe ky komunikim, pra ne mund t'i flasim, mund t'i bëjmë shenja, mund t'i bëjmë, le të themi, veprime të ndryshme, a është e rëndësishme që këto t'ja bëjmë drejt për së drejti në sy fëmijës dhe jo duke u marrë me punë dhe kemi lënë aty te krevati vetë duke folur? Sidomos në sy fëmijës, duke luajtur me pasthirrma dhe mimika shumë dhe me komunikim shumë dhe me, në fillim fare me atë gjuhën e tij, gjuhën e fëmijës. Dhe këto duhen bërë edhe kur merresh me ndonjë punë tjetër, ti do t'i tregosh atij se çfarë po bën. Çfarë po bën gjyshi në kuzhinë, çfarë po bën vllai dhe motra, çfarë po ndodh. Pra gjithçka ta vëmë në dijenin të asaj që ndodh. Jo ne t'i themi për shembull që kur larg qoft, ikën një njeri nga familja, u themi fëmijëve që iku në qiell, iku në parajs. Jo. Ne duhet ta çojmë te varri dhe t'i themi, shikoj gjyshi iku është këtu. Është pak e guximshme për prindrit shqiptar, më beso, për këtë pjesë. E lënë më njëan ose duhet të ruajmë këtë pjesë të fëmijës, sepse fëmia mendon është një qenie që mendon dhe thotë, shiko këta të zhdukin. Ku vajti ky? Ishte këtu. Pra duhet të kemi një kuptim. Ne jetojmë dhe pastaj vdesim. Pra ne vdesim pasi jetojmë. I duhet që në fillim ne prindërve shqiptar na ngelet shumë për të sqaruar fëmijët tanë. Fëmia duhet sqaruar për çdo gjë dhe vazhdimisht. Jo me fjalën, shiko, është në parajs, ku atje është mire. Jo, jemi këtu mirë.
Pastaj do vemi në parajs. Në që mosh duhet t'ja shpjegojmë në cilën do lloj moshe? Ne duhet t'ja shpjegojmë këto që në moshën 5-6 vjeç fëmijës. Po, kur fillojnë edhe frikrat ndaj vdekjes. Kur fillojnë edhe frikrat ndaj vdekjes, na të gjitha që ai fëmija i ka. E qartë. Pra, gabimin e parë që e përmendëm, që ta evidentojmë si gabim prindëror, është konsiderojmë. Po, ta konsiderojmë si qënje komunikuese. Gabimi tjetër është që ne jemi shumë mosanjak dhe i lëshojmë moset me vend e pa vend. Mos sa njak, mos, emri, mos termi parë që e dhe gjënë. Mos, jo, temi dhe mos dhe jo. Mos dhe jo për çdo gjë dhe vazhdimisht. Dhe fëmija ja pi hirën kësaj fjale. Dhe ai duke thënë mos, këtë thotë ha mos e e thotë kotë mos. Ne mos, mos 20 herë. Fëmija se duke thënë njëherë mos. Njëherë jo. Kjo nuk bëhet, këtë nuk ta japë, këtë nuk ta blejë. Sepse ai pasaj shfrytëzon skemat. Këtë thotë në fillim mos, pastaj tulatet, pastaj ma bën se unë u lëras edhe mosi dhe joja ikin kot. Ikin, nuk marrin më vlerën e duhur aty kur po, aty është kur duhet që, për të duhet kutuar. Që ti themi. Ne jemi tjetër jo vetëm mosanjak, po jemi shumë shumë për këdhelës, po harrojmë që bezdisjen që i shkaktojmë fëmijës. Bezdisjen që i shkaktojmë duke rrufitur, duke puthur, po, duke puthjet i kemi. Puthjet i kemi shumë, ne gjyshrit. Puthjet dhe moset i kemi me tepëri. Po, duhet i puthim fëmijët, kur duhet i puthim dhe sa shpesh? Fëmija duhet puthur ahere kur fillon, sepse kur fillon dhe e kupton pak që puthja është një gjë, sepse në fillim fëmija të merë si kanibal, kjo do të më kafshoj, do të më haj. Pra, për këdhelit, pastirmat dhe mimika duke ju afruar, po jo puthjet, se ai nuk i kupton puthjet në fillim. Dhe sidomos, po të shkoj më keq, janë ca prindër që puthin fëmijët në buzë. Shumë e gabuar, sepse në kulturën tonë, shqiptare dhe perëndimore, e puthura në buzë është për diçka tjetër. Nuk është si në Rusi, ku ka një kulturë tjetër, puthen me kuqe me maç në buzë. Ne ndoshta kemi të huazuar dhe puthje në buzë tek fëmijët, por që sigurisht që disa mendojnë që kanë fëmijën tim dhe e puth si të dua, jo, sepse ndjell te fëmia një ndjenja elektrizuese. Nuk është gjë e mirë që të bëhet kjo. Nga ana e prindërve, absolutisht nga ana e gjyshëve apo pjesëtarëve të tjerë të familjes. Absolutisht fare, kur them nga mami, as nga mami që është njeriu më i dashur i fëmijë. Është e vërtetë që shpeshtia ose sa më shumë ti puthësh fëmijët, okay, ke fëmijën tënde të rref shumë fort zemra kur e ke dhe duhet ta shofësh teksa rritet, teksa bën ato veprimet. Por kam lexuar një studim që tregon që shpeshtia ose sa më shumë ti puthni fëmijët, aq më egoista bëhen ata. Pse i lidhin studimet? Nuk e kam hasur këtë me egoista, po e di që ne them që ne duhet të flasim më shumë fëmijëve, ti inkurajojmë që për këtë që bëre për atë, edhe puthje, pa tjetër të japim për diçka si lëvdat që bëre këtë, bëre atë, unë jam shumë e kënaqur, të puth në balë, të puth në faqe, por të vegjel fëmijët nuk e kuptojnë puthje. Ma dje bezdisen? Shumë, sidomos kur janë të vegjel, them 7-8 muaj, 1 vjet, që e kështu që më vonë pasaj fillojnë dhe e kuptojnë prapë, jo të rrish gjithë ditën të rrufisësh. Edhe nga ana shëndetësore është jo rekomandueshme puthja. Dhe nga ana mikrobet të gjitha. Kur janë në bebe. Sidomos kjo në buzë. Pra, përjashtojmë puthjet me vend dhe pa vend. Të dim kur të japim dashurinë e duhur. Siç kemi jo dhe mos që ta themi një herë, ashtu edhe puthjet. I japim me karar, me kështu, sepse fëmijët do bëhen më të mirë. Më të mirë, e sigurt kjo pjesa. Pra, sepse dikush që na ndjek thotë, ça po flisni, un kam fëmijë dhe un nuk e shikoj gjithë ditën dhe kur vi nga puna, patjetër që gjëja e parë që do bëj është ta përqafojta po. Po ka vetë të tjera që i marrin në krevat e flën me ta. Me fëmijët, kjo është më e keqja. Kjo është gabimi numër 4. Kjo është gabimi tjetër që ne bëjmë. Jo ka ftohtë, jo më zbulohet natën, po të flirë me mamin. A e të flirë me mamin është si të thuash të nga smosht e ka i ca ndjenja të seksualitetit shumë të rezikshme. Fëmija duhet të flirë me vete. Fëmija nuk duhet të flirë me mamin. Sepse kalon, fëmija duhet të flirë me vete sepse fillon dhe ngren mekanizma mbrojtës. Jam vetëm, jam natën, por që do përballoj frikën, sepse i duhet i përballoj këto gjëra. Pyetja më e shpesh që bëjmë fëmijët kur ne nuk i lejojmë të flenë me ne prindrit, në mes, apo me babin, apo me mamin më vete, është, po ju të dy, pse flini të dy bashkë dhe unë të fle vetë? Dhe ajeri i duhet të buar me nga dalë që, shikon, pse ne djemë, se pa hapmi parantesë, jemi një qikë më të rezikuar se sa vajzat në anë e shëndetit mendor. Jemi më të rezikuar pasi ne djemë
kemi mëmën më të shtrëngtën që na e merr ai në darkë. Dhe gjithmonë fëmia mendon, ç'i bëjnë ata të dy bashkë? Mos më shajnë mua, pse rrin bashkë? Po kjo i duhet sqeguar që edhe ti kur të rritesh, rritu, bëu burr, bëu si babi, se kur të rritesh do marrësh një si mamin, po jo mamin, se mamin e ka marr babi. Pra, dal nga dal, fillojmë dhe t'i edukojmë fëmijët me atë që çdo të thotë të rritje, çdo të thotë kur je i vogël ti do flesh këtu vetëm, ti do flesh afër meje një pëllëmb, po krevati i madh është i shenjt, është i babit dhe i mamit, që nuk i zvendëson asnjë njeri. Dhe kjo ka moshën e dur, moshën e caktuar për ta bërë këtë gjë. Që të vegjël duhet të flenë vetë. Që të vegjël duhet të flenë vetë. Sjellje që bëjmë në krevatin. Kur kemi dhoma, kemi gjë në një krevat aty më vete, një pëllëmb larg. Kur kemi dhoma, pastaj është shumë herë më mirë te dhomajt. Kur ndahet fëmia në dhomën e vet, sa më i vogël aq më mirë apo? Fëmia duhet që i vogël fare të mësohet të flirë në një ambient të veçantë, nëse kemi kushte. Nëse s'kemi, në karrocën e tij apo në krevatin e tij te dhoma e prindër. Okej, e bën atë më të pavarur, çfarë ndikimi ka? Më pavarur ngren mekanizma mbrojtës, siç e thash, di të përballoj frikën sepse kjo jetë nuk është gjithmonë e gëzueshme. Absolutisht. Dhe frika dhe mekanizma mbrojtës janë shumë të rëndësishëm dhe zhvillohen në fëmijë. Meqense zoti Spiro na përmendët atë mosin edhe i jon, më tregoni dhe më mësoni pak se si duhet i drejtohemi fëmijëve kur bëjnë një veprim që nuk na pëlqen ose që është i rrezikshëm për to, pa përdorur fjalën mos edhe pa përdorur fjalën jo. Si ta gjejmë atë argumentin e duhur që të këto dy terma mos i përdorim shpesh? Po, keni shumë të drejtë, edhe duhet dhe si bëhet është çike e vështirë. Po duhet atër, që si duhet dhe pastaj si bëhet. Po duhet që në fillim që fëmijës t'i themi që shiko, ta sqaroj me fjalë. Veprimi që bëre sot te dyqani mua nuk më pëlqeu fare. Dhe ti nuk ishe, pra ta sqaroj me fjalë për gjithë çka ndodhi. Dhe t'ja themi një herë, dy herë këtë. Dhe herës tjetër, kur t'i themi mos dhe jo kështu më, t'ja themi në mënyrë kategorike, jo me fort, jo me të bërtitura, jo me dhunë, sepse dhunë asjell dhunë, por urdhëruese, kategorike, që nëse bën kështu, unë nuk dal më me ty, dhe mos dilë. Nuk do dalësh. Duhet mbajtur fjala. Duhet mbajtur fjala. Po i premtove fëmijës hënën që do ta sjell, duhet t'ia sjellësh dhe hënën. Kujdes me premtimet, nga bimi tjetër. Nga, sepse se këtu do dalim tek premtojmë. Po. Se pastaj ja, ma lërë celularin, ma lërë se pastaj. Edhe mua që trajtoj këto probleme, më mundin fëmijët. Më mundin dhe ma marrin celularin a gjepi, sepse jemi zëmërpula. Edhe kalojmë në atë që nga njerë dhe nga rehati e mos e prish. Sidomos gjyshrit. Gjyshrit. Sidomos e ne gjyshrit jemi vetëm, po, vetëm për të përkëdhelur. Ne jemi përkëdhelur, po përgjegjësinë e ka një tjetër. Ndaj gjyshit i duhet të tënë me kujdes. Dhe nëse është gjyshi na babi, duhet t'i thot babi. Nëse është gjyshi na mami, duhet t'i thot mami. Që shiko, ti më rrite, faleminderit shumë që na ke rritur. Por ama këtë, unë do të arrisun, jo ti, dhe mos ja plotëso këto teka. Qartë. Për atë sjellin që u thatë dhe prindrit të reagojnë pak më vonë, pasi ka bërë veprimin fëmija, okej, për këtë pjesë besoj se është më e thjeshtë edhe për prindrit, për të komunikuar me fëmijën e tyre dhe për t'i thonë që atë veprimin që bëre te marketi apo te vendi tjetër. Por si të reagojmë aty në çast, në moment, pa i thënë jo dhe aty, mos? Aty specialistët janë një kategorik të ndaj këtyre sjelljeve thonë që dhe që në atë çast duhet të reagosh që ika. Sepse fëmija kur t'ka në fush pamje, bën më shumë. Ik dhe ik vërtet. Po të lë këtu, bën ç'të duash. Dhe ik me të vërtet, ose në kur jenë në shtëpi, sidomos të zbatohet kjo që, shiko, unë këtë nuk ta jap dhe këtë nuk e bëj. Ti bësh, fëmija e di pse qanë, qanë se na ka ne për balë. Dhe kur na ka ne për balë e di si funksionojmë. Ky do të lodhet me mose dhe me jo, thot, dhe unë do fitoj. Kanë përdorin një skemata. Në fillim fare i bje këmbës, pasaj ulëri, pasaj shtrijem në tokë, dhe ky do dorëzohet. Unë e fitoj këtë gjë. Pra si e fitoj duke bërë kështu kështu. Dhe çfarë strategji që janë dhe çfarë strategji e përdorin? Shumë strategji. Çfarë sjelljesh? Janë të zgjuar përdorin strategjitë për të arritur gjithçka që do. Ndaj duhet jemi kategorik që në fillim. Mua më ka bërë shumë përshtypje kur kam qenë me specializim jashtë, në që bëja këto formimet në Zvicër, kështu një vajzë e vogël, 6 vjeçe, vinte më thoshte që mos e lër ujin e banjës hapur, se harxhohet ujit. Më bënte shumë përshtypje se si ne në banjë, dinim në banjë, banja ujë me kështu.
Atje jo zbinte një pikuj dhe aty dhe edukata që merrni. Dhe kjo vajzë e vogël që rrinte aty në tavolinë dhe hante supën, guxoi dhe hodhi një çik më shumë supë se sa duhet dhe i ngeli supa dhe në darkë mama i vuri prap supë. Dhe unë u çudita dhe më tha mua Spiro edhe sikur mos ta haj kjo, në mëngjes prap do ketë supën. Ne bredim, ne bëjmë 3-4 lloj gjellër derisa ta gjesh jeni duhur. Sidomos në të ushqyrin e fëmijës ne kemi shumë gabime. Gabimi numër sa se numrova gjithë këto gabime tani nuk di. Vajtën shumë gabime, po shihim që janë faje. Jo, janë gabime dhe jo faje. Janë gabime. Gjithmonë për të mirë mendojmë se bëjmë më të mirën për fëmijën. Ushqyrja lug me lug dhe ndjekja pas. Lug me lug, aty i vëmë dhe celularin, që aman të hajë, të ushqehet. Të hajë sa më shumë, të mos na kështu si kur jemi ne. Fëmija do hajë, sepse oreksi dhe uria janë instikte, do hajë pa tjetër, pa i ka oreksin e ti. Këndë gjuar prinder, e lash 24 orë, nuk kërkoj, do përdor për sëri mekanizmin e të bërtitjes, të dhunës, të ushqyres me zonë. Pa jo, nuk do piju i gjithmon kjo loj që bënë, sepse ajo ja ka plotësuar më parë, dhe tani 24 orë a i e di. Pra po të alër, 24 orë a i do jetoj, dhe uria është instikt, do të hajë. Pa tjetër që do të hajë, dhe pa tjetër që hajë do hajë, pa i aqë sa do. Ne e shikojmë urinë e tij të lidhur me ne. Hë të hajë, hë vezën, hë kosin, hë këtë. A bëjmë zemrën ngurt, ta lëmë kaq, thua? Ta lëm, duhet ta lëm. Do fitojmë diçka më të madhe. Unë jam nga ata që jam zemërpul, por që në sajt të këtyre fëmijëve që kam pasur, të kësaj eksperiencë që kam me fëmijët, duhet ta lëm. Duhet ta lëm që ai ta hajë kur të doj. Dhe sa të doj. Gjithmonë na kanë thonë, haj se edhe ju. Por me orar. Me orar. Ja kemi me orar. Është shumë e rëndësishme çështja e orarit. Si e gjumit, ashtu edhe te ushqimi i fëmijës. Nëse duam që ata të hanë, patjetër që duhet të respektojmë një lloj, një fash orari për mëngjesin, drekën apo darkën apo edhe mes vaktet që konsumojnë fëmijët. Kemi dëgjuar shpesh këtë pjesën e këtyre kryeneçësive apo gabimeve të vogla dhe gjithmonë kemi thënë që edhe ne kur kemi qenë të vegjël e kemi ngrënë nga një dack dhe nga një shpull dhe çfarë na ka gjetur ja më të mirë jemi bërë dhe ja ku jemi. Sa jeni pro? Çdo fëmijë dackës edhe nuk ka shpëtuar. Çdo fëmijë nuk ka shpëtuar pa në një pëllëm byçëve apo gjëra. Po mënyra se si i bijem dhe se si ta kthejmë këtë, sepse mund të gabojmë, po ta kthejmë në shaka. Shiko, babi u mërzit, mami u mërzit, dhe ty të ra pak byçëve kështu, edhe si të ra ty, hajt i bijem tavolinës. Pra nuk ka gjë më të bukur se sa një veprim, një çik të nevrikosur, apo një sherr, ta kthejmë në shaka. Ta kthejmë në shaka, ai bëhet më i butë, më i mirë. Por që t'i japim të kuptojmë se shiko dhe erën tjetër, po bëre kështu ti do më inatosësh mua. Edhe unë po u inatosa, mund të fusë dhe një kështu të letë, të letë, gjithmonë të letë, nuk bëhet fjalë, por të jemi më shumë të sjellje kategorike. As mos i puthim shumë, as mos me dorë kur njëherë që t'i godasim në faqe, si që ta kanë goditur, si që kemi goditur dhe ne, se edhe unë jam babata që 64 vjeç, edhe kemi gjuajtur në njëherë, po nuk ka më të poshër se sa dhuna. Sepse mund të pendohesh më vonë si prind, mund të qashë dhe të dylesh, por të dish të kërkosh të falur, të fëmija e pranon faljen, dhe ta kthesh në shaka. Edhe këtë nuk e bëjmë ndoshta pjesa më e madhe e prindërve që pavarësisht sjelljes që kanë patur dhe reaguar ndaj fëmijës, kërkimi i faljes mungon. Dhe kjo ndoshta li një boshllëk te fëmia. Më e poshtë se dhuna është dhe fjala e rëndë. Fjala e rëndë që themi. Ofenduese ose jo, ofenduese mund të jetë ndonjëherë shumë e lehtë për ne, por shumë tronditse për fëmijën. Intonacioni zor apo fjala? Për shembull një vajzë e vogël priste gjyshin me kumbarin, ti vinte në shtëpi dhe i vjen kumbari në shtëpi dhe kumbari e shikon dhe i thotë o sa i e rritur do vesh në klasë parë. Po shiko se në klasë parë s'ka kështu të bësh siç bën në shtëpi. Au iu, në klasë të parë të shkulin dhe flokët. Po. Merre me mend çat tronditje pson kjo vajzë e vogël. Para prake. Ta duhet jemi shumë të kujdesshëm me fjalët që u themi fëmijët. Dhe ajo vajzë nga që lodronte hidhej, për pjece, do vinë në klasë parë, e mori një parlajmërim, shikose. Se do të ndodhë diçka në kur të shkosh në klasë të parë. Tek ajo pjesa se më ngacmoi fakti e kur ne premtojmë, i premtimeve. Edhe nëse premtojmë hënën, do sjellim hënën. Po, okay, kjo se është e premton, do të jasim. E hiperbolizuar, por që është shumë e rëndësishme për mënyrën se si do të reagojë fëmija. Premtojmë, ne gënjejmë që të hedhim hallin. Po.
Ta themi shkurt dhe drejt për drejt, ne gënjejmë. Di themi pastaj, shiko, hajde të hash bukë, se pastaj do vemi te nëna. Po. Edhe e gënjej. Edhe e thot, ky të gënjeka. Ky të gënjeka me kollajlëk. Se thot kështu dhe nuk ashtu. Dhe kjo pastaj që ne ushqejmë te fëmijët atë tip që ai fillon dhe pastaj e ushqen te fëmijët e tij. E fëmijët e tij dhe brez pas brezi fillojmë edhe nuk ka kur fund kjo. Pra nuk është vetëm çështje humbje besimit tek prindrit. Por është vetë besim. Domethënë edhe vetë sillet në këtë besim, ky bën atë që nuk. Prandaj duhet jemi shumë të kujdesshëm. Kur premtojmë, do ta blej këtë lodër. Kur premtojmë, kur fjalosim me prindërit, sepse ata, siç e thash, janë qenie në komunikim që ngulmoj ta them. Janë qenie që komunikojnë, që kanë atë psiqikën e tyre që po zhvillohet, po piqet në këto momente. Qartë. Ju falenderoj për shpjegimet e deritanishme, keni një hapësirë shumë të shkurtër publicitare. Do të rikthehemi me zotin Spiro Saqellari për të evidentuar tani më sakt dhe në mënyrë të drejtë për drejtë se cilat janë shenjat më shqetësuese dhe më tipike që duhet vërtet t'ju trokasim fort në ndërgjegjen tuaj për fëmijët, veçanërisht për fëmijët që do të kategorizohen me spektrin e autizmit. Do të përcaktojmë tani se cilat sjellje të fëmijëve tan apo të foshnjave tona janë shqetësuese, realisht shqetësuese dhe cilat janë sjellje të zhvillimit normal social të fëmijëve tan. Besoj se ju jeni marrë shumë me fëmijët që kanë spektrin e autizmit, që kanë probleme të tilla. Zoti Spiro, keni vënë një tendencë në rritje kohët e fundit, vitet e fundit? Dhe kjo është fatkeqësi e madhe, dhe e kam thënë gjithmonë që në këtë gjë, dhe ngulmoj të them që në këtë gjë pondikon shumë ekranet. Ekranet pondimojnë shumë. Për para se sa të themi disa shenja, unë do them, më përqen të them se çfarë duhet të bëjmë ne. Po ato shenja po i themi. Po i themi që të mos dhemi të ato shenja, sepse autizmi vërtet është një predispozit që ka fëmija për të qenë autik, por duhet që në muajin e parë, atë që thamë në fillim fare, që është një qenie komunikuese, ne duhet të komunikojmë me të, ti marrim vështrimin, ti vëmë rrëke 2 muajshe, 3 muajshe për para, që të shkoj rrëke dhe ne ti flasim sa më shumë për çdo gjë e vazhdimisht, dhe jo ta lëmë në këtë moshë, që truri të flerë dhe jo të zgjohet nga rrugë. Dhe më keq akoma, të trulloset, të çoroditet para ekranit, para televizorit. Fëmijët kanë një dëshirë të madhe të shikojnë, sepse ekrani është gjë më madhe. Të tërheqës elektrizues, kanë ngjyra, ka si ai diktatori që bombardon në fillim, ashtu bombardon dhe ekrani, me ngjyra, me figura, me gjëra të bukura, që e çorodisin fëmijët e vogël. Fëmija e vogël në këtë moshë ka nevojë për eksperjenca. Pra gjëja e parë që duhet të bëjmë është kjo. Pastaj të vëmë më re që fëmija 5 muaj, 6 muaj, na qesh si reagon, që 4 muaj. Tu fillon pra shenjat e para. 4 muaj, si reagon me përplasjen në duarve, me kur i afrohemi, a na ndjen, a rrotullon sytë të na shikoj. Kur i vendosim një lodër përpara. 7 muaj, 8 muaj, a e kthen kokën nga i vjen emri, sepse po ta trasim, bledi, ai do ta kthej kokën. Bledi, po vjetre, në këto momenti këta nuk e kthejnë kokën. Dhe një vjet të dal fjalë e parë. Pra që të vi fjalë e parë, duhet gjithë ky aktivitet dhe të mos presim fjalën e parë të vi kështu të vi direkt kur, pa pasur këto aktivitete. Pra deri një vjet që shumë e rëndësishme. Pra deri në një vjeç fëmijët një duhet të kthejnë kokën kur ne i thrasim në emër. Duhet të kthejnë kokën kur u thrasim në emër. Duhet të buzëqeshi ka shi veprimeve që bëjmë ne. Duhet të kapim me një dorë me dy duar të ketë eksperiencat e të prekurit e të hedhurit e të marrurit. Duhet të ulet në tokë, të vej këmba doras te objektet që i rrethojnë dhe pastaj të emërtoj këto objekte më vonë të gjitha dhe pastaj të filloj foljet ra eli bëri. Do një belbëzim besoj brenda një vjeç, muajt e parë. Po, patjetër, patjetër ka vlerësohen në fillojnë belbëzime mama, baba, dada.
Fjala e parë që vjen mama, baba, sepse është fjala më, janë fjalët më të thjeshta për tu përdorur, janë më të thjeshta. Edhe mama, po thua mama, është njësoj sikur thith girin, mama, baba, sikur shtyn. Janë fjalët më të thjeshta dhe fjalët që po thuaj se në gjithë gjuhët e botës janë të njëjta. Dhe pastaj fillon fëmija aty përdor edhe më vonë, 14 muaj, 15 përdor dada. Po dadaja është një fjali që duhet të dalë. Është si fjali. Ose është fjala e përdorur shpesh nga... Pap. Prindrit. Prap. Pit. Okay. Prap. Herën e kaluar, na tregua që kur arrin fëmija të përdori fjallën prap, ka shumë kuptim. Do zhvillohet. Pra fjala prap, prap. Qënë ka shumë rëndësishme. Pasaj më vonë vjen akoma, atoma, thonë fëmija. Atoma. Vjen pasaj, vjen fjali e parë, doli babi, doli mami. Dua, vjen të 2 vjeç, dua, nuk dua më. Pasaj e fillon, dua, nuk dua, etse dersa vete pasaj të apër 3 vjeç, thot, unë nuk dua. Fjalia, pra. Del unë, kur del unë, të fjalë fëmija u bë, po doli unë në 3 vjeç. Besoj se... Unë vetën e ti, në ndan nga njërës dhe ti. Të mosha 3 vjeç, se dhe në moshën 3 vjeç kam përshtypjen që përdorin emrin e tyre. Emrin e tyre, pasaj përdorin unë, po kjo një nga përdorim, zgjatja e përdorimit e emrit tyre mbi moshën mbi 3 vjeç, 4 vjeç është shenja autizmi. Zgjatja e përdorimit edhe një? Të përdorimit të emrit, pra që nuk përdor unë, po fillon dhe përdor ende... Niki nuk do fjalë për përdorim, se s'pozëm as një fëmijë. Pra nuk thot unë nuk dua, por përdorimin e vetë. Mbi 3 vjeç bëhet një shenjë e autizmit që duhet parë. E kuptoj. Pra të jemi shumë të vëmendshëm, dhe unë prindrit këtu po marrë në një rol tjetër ki porosist, jemi shumë të vëmendshëm, ka shi vështrimit dhe vënje së veshit në vitin e parë. Vështrimi dhe vënja e veshit, kur të vështrimi, jo shikimi, sa ta shikojnë. Vështrim, të vështrosh me kujdes, të vështrosh sytë e mami, të vështrosh nga vetë e mami, të vështrosh nga vjen zhurma, burimi zhurmës, se këshu e zbulojmë. Jo për të kuptuar dëgjona po jo, po për të patur, për të marrë zishin komunikimi. Vëveshin, ajka, se të dyja, me antë vështrimit dhe vënjes veshit, ne kapim shumë, ne ndryshe nga kafshët, ne kemi vështrim dhe vënje veshit. Qartë, të presim telefonaton e parë, ka mbëritur ndoshta dhe shumë të tjera. Apo u shkëput? Pra, u shkëput, ne du të kemi pa tjetër një komunikim me shikuesit tanë, me numrin që du të kemi në ekran për të bërë pyetjet tuaja ndaj specialistit të komunikimi dhe logopedit Spirosa Qellari. Gjithmonë i thjesht në shpjegimet tuaja dhe shumë praktik për ndime madhe, po ka të bëjë dhe studio dhe me atë që bizedon. Edhe për prindrit, pa tjetër, po prindrit kanë shumë interes dhe edhe sikur t'jenë më exigentët, më kërkusit dhe më të mirë dhe më idealët, gjithmonë e duan atë këshillën, gjithmonë e duan fjallën. Unë kam vendosur të dalë të ashtin në premisione në përgjera edhe vetëm me një lutje të madhe për prindit që largojnë i fëmijit në ekrani. Si kur kjo të ngellet nga Gjergji Spirua, vetëm kjo, largojnë i fëmijit në ekrani, mua do më bëhet shumë kjefi sepse do hullet rastet e numra e fëmijive me shregullimet të autizmë. Për këtë jam i bindur. Cilat janë disa sjellje, apo reagime, apo komunikime që ndonjëherë janë hileqare. Atë duhet t'i kuptosh pasaj nga nuk mundet dhe nuk do. Atë jo kjo varet kur bëhet diagnozat e fëmijës që vendoset një diagnoz. Duhet të kuptojmë, po, duhet të kuptojmë dhe ky ndaj është syri specialistit që e kupton nuk do apo nuk mundet. Unë me ata fëmijë që nuk duan kënaqen, sepse ata e bëjnë atë gjë, po nuk duan dhe duhet të kuptosh ka pricën e tyre. Duhet të kuptosh se nuk e bënë. Pse nuk e bën, duhet të thuash prindërve që të gjejmë shkakun se pse ky vepron kështu. Ka në një gjë, e bezisin këpucët që s'do të eci në këmbë. E bezis kjo. E shtrëngojnë do shta këpucët. Dhe e së ndihet mirë dhe do të eci në karrocë akoma. Sigurisht, por në këto kushte është zgjidhja dhe... është zgjidhja me e mirë në këto kushte, kur na vim shu. Shfar t'i bësh pjesës tjetër. Të presim telefonatën që kam bëritur. Alo, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zoj. Po, doja t'i bëja një pyetje... Pa tjetër, ju dëgjojmë, zoti Spiro sa qëllari. Po, dëgjojmë, unë kam pasur gjyqyna, po, kam pasur gjyqyna të vegje në moshën 5 vjeqë. Po? Edhe ata më flisin një gjuhë të pa njohur, të dy. I kisha ullu në divan, edhe... Me tasat të tyre dhe me thonë dhe ata, kisha këse kurizin dhe ata po më flisin një gjutë pa njohur të dy dhe po komunikoni.
Edhe unë u abita i digjova, do me thonë, edhe... Dhe që po flisni, unë ishim 5 vjeç. Janë binjak? Jo, njërin e kam bërë, do me thonë, i bërë arab, do me thonë, një vit pas vit, ti dhe ishin si binjak të dy, se të dy, do me thonë, i vishja me një veshje të dy. Ata flisin një gjuhë të panjohur dhe komunikoni me njëri tjetrin sikur e njihnin atë gjuhë, do me thonë... Të një gjuhë ishte në Shqip, se që nga shumë interesante. Jo, nuk ishte Shqip, ishte një gjuhë e panjohur që edhe unë nuk e di. Ku kanë lindur? Kanë lindur këtu, në Shqipëri? Po, në Shqipëri. Po, me gjyshe, me këshu gjyshe, që flisin o një gjuhë të huaj, kanë pasur këshu? Jo, jo, absolutisht. Vetëm Shqip. Po? Për ta qartësuar, do shta, ishte gju e pastër, e huaj, apo shenja komunikimi, mënyra komunikimi? Jo, nuk ishin shenja, ishte një gju që... Sepse mund tjetë gju edhe kjo që bëjnë ata gjë bëgjë, dë, kur flasin si kur lomotisin. Jo, nuk ishte gju fëmijë është në Shqip. Ishte një gju e pa një orë, edhe unë po i vija veshin. Unë po i vija veshin dhe po i digjoja realisht edhe u abita. Biles, ata e mbajnë mëndë edhe sot e kësa e dite, sot mami mbajnë mëndë që nga ke raur. Ah, pëse i rave. Po po, i që lova, i raha, një qikë, shu, me plama. Edhe sa gjë mos të dëgjoj, mos të flisni, që është kjo, që po flisni? Po mirë, kjo besës ka që ndo një gju për të shqetsuar që i ke bërë këtë sjellje. Në gjithë se si, ndo është edhe ndikimi i ekranin, mos e kanë mësuar nga ekrani këtë mënyrë komunikimi, apo një shembull që kanë marrë aty. Jo, ata dhe sot flasin një gju të panjohur. Edhe sot flasin një gju të panjohur? Sa vjeç janë sot? Në i sildi në studio të njohim dhe ne, këto që në kanë të veçantë, fëmijët e tu. Kanë edhe një shkrim, bëjnë edhe një shkrim, bilet edhe gotën që kam njëndu pas 8 vitesh. Zonë, ju lutem më lini numre telefoni dhe unë personalisht bashkë me zotin Spiro duham të njohim nga afër fëmijët e tu. Êshtë një rast për shkencën që qa gjuhë është, sepse unë kam dëgjuar që një... tregonin për një grua në Paris, që ishte në momentet e fundit të jetës, dhe këndonte një ninull të çuditshme. Basi u interesuan, morën vesh që ajo kishte ndoj në Indi 2 muajshe, 3 muajshe, dhe i kishte ik në India, dhe ninulla që ju qfaq në atë kohë, ishte ninulla e dados indiane. Au, që i kam betur në kujtes në memorje. Zonje, kemi në telefon zonjën? Ju lutë mos u largoni. Mos u largoni pa më lën numrin e telefonit në redakcis. Të theksoja dhe një diçka, të lutëm. Po. Dëgjo, kur djali ma shkoj në klasë të dytë, po bëja gati djalin e tjetër që ta qëja në klasë të parë, edhe ajo komisha e djali të masë, sa filloj për bëhesh me gjak, unë bush komplet me gjak, ku do që hizja që të u bëhë komplet komisha e djali të me gjak, edhe unë fillova për bërkistja. Po mund të jetë kjo flisnin për së prapëthi, gjuhën? Edhe njërë, e kemi zonjën në telefon? Jo, nuk flisnin për së prapsi, po ata po prisnin, në atë moment po prisnin që unë t'i bëja gati për në shkollë. Njëri ishte në klasë të dytë, tjetëri në klasë të pare, dhe që unë i të mas, ju bë këmisha, si që kishte me kolare, ju bë këmisha e bardhë, ju bë, për si shesh në një loj gjaku, dhe unë realisht, po si ndodhi kjo, me qëfar ndodhi kjo? Një analizë gjaku, këmishës, dhe ajo elaborantja, aty në firë më thaj që nuk bëhet, më tha mua, se duhet të e specializuar, unë për shumë vite e mbajta atë bluzën e djalit, pasaj nuk... Sa vjeç janë fëmijët sot? Ata një janë të mëdhenj, do dha, po e flasin gjuhën, bilet edhe vajza ma fleta të loj gjuhë. Ju mbani mëndo një tekst të vogël nga gjuha dhe komunikimi tyre për ta kuptuar? Shumë si thonë mirë. Djalit vogël? Po? Si i thonë mirë, apo jo, apo po? Djali vogël mua nuk më shkruan në Shqip fare, më shkruan në gërma, do me thënë, nga djasas në të majtë. Nga e djatha në të majtë, fillon shkruan në fletore, pra nga e djatha në të majtë, jo fillimi i reshtit nga e majta në të djatha.
Zoti Spiro, është një... Nuk është një rast që është për shkencën, për kështu duhet studiuar, duhet parë. Atëherë po e lëmë kështu, të realizojmë një takim me zonjën, si e kështë të emër, një lutem? Do t'ja u them privatisht. Do të lëmë një takim me zotin Spiro dhe me fëmijët e tu, se që nga me vërtet shumë interesante për t'i njohur edhe për të kuptuar realisht këtë mënyrë të veçantë. Po ata duhet të kenë patjetër në një eksperiencë me në një të huaj. Nëse flitet, duhet kenë në një eksperiencë duhet. Po, gjithsesi, do të kemi komunikimi, marim dhe telefonatën e fundit me zonjën që biseduam që ishte pak më e gjatë, sepse ishte interesante për ta dëgjuar. Telefonata e radhës, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje, ju dëgjojmë, jemi në linjë? Ju lutem më dëgjoni nga telefoni, një gabimi telefonuesve tan. Përshëndetje, mirë se erdhët. Një se ju gjetën, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, nga telefononi. Përshëndetje. Ju dëgjojmë, bëni pyetjen tuaj. Mirë se ju gjetën, të respekte për profesor Spiro. Faleminderit. Desha të pyetja. Kam një nip, tani mbush 6 vjeç, dhe është shumë i komunikushëm, por kur neve i flasim në kamerë ose të marrim në telefon, sa jeton pak larg nesh, është në krye qytet, ne jemi në provincë, në përmes, ai nuk na flet, nuk shfaqet. Si mund ta shpjegojmë nga ana psikologjike këtë veprim të tij? Mos u shqetësoni se dhe vajza ime ka këtë problem. Ka inat se jeni larg. Ju ka inat se jeni larg. Është një shqetësimi të gjithë gjyshërve. Ju do afër. Ju do afër. Na do afër, a? Ju do afër. Mos u ka shoku Spiro, shpëtimi të përshëndet. Përshëndetje, shpëtim. Edhe ju zoti shpëtim jeni në të njëjtin hall. Shpëtim, shpëtim Sadiku të përshëndet. Ju përshëndes dhe unë juve shumë. Faleminderit. Neve të mos kemi me rast për të vini më shpesh, vini më shpesh në Tiranë. Ta takoni më shpesh. Okej. Ta takoni më shpesh nipin dhe ju përshëndes, ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit që telefonuat nga Përmeti ishte çifti. Ju falenderoj shumë zoti Spiro për të gjitha këshillat edhe shpjegimet dhe mbi të gjitha që njohëm një rast të veçantë, të cilin me lejen tuaj do doja që të takonim së bashku zonjën bashkë me fëmijët. Edhe në qoftë se s'do edhe privatisht, është një diçka, është një kuriozitet që ju e mirëprisni për ta njohur si specialist. Një gjë dhe një sjellje dhe një komunikim të pazakontë. Ju uroj gjithë të mirat. Kënaqësi që ishit me mua në studio. We'll be right back.